Mund të ta refuzoj, Jo, zotri? problemi është këtu. Jam i bindur që derisa thiren si dëshmitar, se janë thiru si dëshmitar, ata do deklarojnë, janë detyruar deklarojnë para gjukatës. Janë detyruar të venë para gjukatës, se nuk janë, do më thënë, në pozitën që është Saliu. Se Saliu bje fjala, thot që unë i kam hipur kalit së të prapë, si thot, edhe berit që doni me mua, do më berit pandehur më meni, më prapë nuk vi, edhe do më dënoni, kur të më dënoni me vendim gjyqësor të formës prerë, më fustin burg, po unë nuk vi. Edhe është do tjetë në rolin, si që është tani në pozitën e personit në nëhetim, nëse do tjetë pozitën e personit si i pandehur, dhe pastaj do tjetë pozitën e personit si i dënuar, dhe pastaj policia vjen të hedhë hekurat edhe të futë burg, kur të ekzekutohet vendimi i gjykatës. Kurse pozita e shkelzenit në këtë proces, është si dëshmitar, sepse si që dini ju, përveç këti procesi, pra përveç mediut që është për shpërdorim detyre, qoftë si pas kodit ushtarak, qoftë edhe si pas kodit penal të Republikës Shqipëris, ka një proces tjetër që po vazhdon paralelisht për vrasjet masive që janë bërë në Gërdec, edhe për korupcionin aktiv dhe pasiv, si dhe për pastrim produkteve që rrjedhin nga një krim. Është regjistruar ky procedim penal, ku në të regjistruari, do më thënë atje, figuron edhe emri i Shkelzem Berishës. Por ai në këtë proces do pyetet si deklarues, dhe kur thirre si deklarues në gjukat, në rast se ti nuk vete mbas thirrjes që të ka marrë, që të ka bërë gjukata, atëherë herën e dytë, kudo që të jesh, do më thënë vete policia e merr me dhunë, edhe e bje para gjukatës. Kështu që ai, domethënë domosdo do të paraqitet, se posu paraqit me dhunë sillet. Edhe është i detyruar të dëshmojë. Problemi është tani këtu të këtyre pyetjeve që do drejtojnë, sidomos, domethënë kam besim të madh edhe tek avokatët e viktimave, por nga ana tjetër edhe tek vetë SPAK kam besim që do të din, i kam përgatitur mirë pyetjet i do të drejtojnë edhe Shkelzem Berishës, por edhe Aldo Bumçit. Edhe Shkelzem Berishës, pyetjet kryesore që duhet i drejtohen, përveç këtyre që i tha me drejt, edhe jam në një linjë me Romeon, duhet i drejtohen edhe që si shpjegohet, që pikërisht në momentin që diskutoi dhënia e lejeve, do më thënë, lejeve që vendit ishte në Gërdec, edhe dhënia e licencave të atyre që do merreshin me këtë punë. Ti pse pikërisht në këto ditë ndodheshe shumë herë në zyrën e ministrit të drejtësisë, në zyrën e ministrit të mbrojtjes e tjera. Çdo një ti që vinje kaq shpesh në këto ditë atje. Dhe pastaj, duke parë aktet që kur janë dhe lejet, duke parë aktet që kur u caktua vendi që do ish Gërdeci e të tjera, dhe duke u parë që nga kamerat edhe nga regjistrat del sa herë ka hyrë ka dalë Shkelzem Berisha, atëre kjo është një provë, domethënë indirekte që të çon në drejtimin e duhur. Pastaj do vi problemi edhe te kjo që themi ne te ky faksi. Te ky faksi do të pyetet Aldo Bumçi, në radh para do japi shpjegim që kjo ti thua që nuk e ke shkruar ti. E din përmbajtjen avokat të ati faksi apo nuk dihet? Përmbajtja e faksit që është... Dha miratimin ministri i drejtësisë ra dakord që të bëhet, domethënë për vendin ku do jetë ajo pozicioni ku do pozicioni ku do bëhet, edhe dha miratimin ai për ministrin e mbrojtjes, po mos thot ministri i drejtësisë. Po nuk vuri siglin ai, nuk del. Po pse duhet jemi nuk del VKM? Këtë nuk po kuptojmë. Po ja ka, po pikërisht ai emrin e Shkelzem Berishës e dha, sepse Shkelzem Berisha ishte kërkuesi, Shkelzem Berisha ishte ai që vinte dhe i kërkonte lejen. Dhe ai tani për t'i thënë që ta bëra nderin, domethënë i thot i than sekretarës vet aty që shkruaj për Shkelzenin dhe u nis faksi. Por Bumçi tani ka bërë një, domethënë një manifest siç bën gjithmonë këta se kur ke hile edhe kur je i korruptuar, edhe kur je autor i një krimi, kur je bashkëpunëtor i një krimi, mundohesh që të fshesh ndonjë gjë. Domethënë që të mos i mbash tëra për veten tënde, po ta shpërndash një çik përgjegjësinë. Edhe ky për të shpërndar përgjegjësinë është e vërtet që shkrimi për Shkelzenin nuk është i Aldo Bumçit. Dhe ky është një realitet. Çojeni për ekspertim, nuk deli Aldo Bumçit. Po i kujdesh ai shkrim që është bërë? Aldo Bumçi tani duhet merret vesh vet, duhet merret vesh vet me zvendës ministrin e tij. E ti thot zvendës ministrit. Ore, lere tani, se edhe këta të spaku duhet ta kishin bërë një gjë të tillë,
Sua kemi thënë me kohë këture të spakut që merni dhe bëni aktin e ekspertimit grafik për të nxjerrë që ky shkrim është i zëvendësministrit, nuk po e përmend pretik emrin e zëvendësministrit. Po ta përmendim. Po ndase doni guma e përmenda. Pra, po është ti apo emri i guma? Po guma, e keni bërë deputet. Zëvendësministër kishim, ka qenë deputet e kemi dhe koleg sot. Pra, është ti shkrimi apo nuk është ti? Kush ja dha urdhrin që bëri shënimin aty? Ja dha urdhrin Haldua apo nuk ja dha urdhrin Haldua? Se Haldua pa Haldun s'bësh ajo gjë. Kaloi faksi, kaloi na zyra e ministrit, kaloi faksi. Dhe e mori ai, e mori dhe ministri i mbrojtjes. Pra, ajo është një provë. Çfarë do thuash për këtë? E dyta, ndodhi gërdeci. Çfarë do thuash për të gjitha telefonatat që i bën ti Shkelzen Berisha? Në vetë që të merresh kryeministri që u vran gjithë ata njerëz, merret Shkelzeni dhe Shkelzeni merr me ministër të mbrojtjes atë ditë, me ministër drejtësisë, fletën telefon, me atë këta që e bën këtë, domethënë, që kishin licencën për të bërë demontimin e armëve tjera me radhë. Të tëra telefonatat, ato janë kanë lënë gjurmë, derisa kanë lënë gjurmë çdo ti si e kryeministri i këtij vendi. Çat shtyn ty që i bën këto gjëra? Pastaj duhet vazhduar edhe vetë me diu, mua më pëlqeu na me diu, ajo Ana Morale, do më thënë, me vones, por ishte, do më thënë, ishe qytetare, me thënë drejtën, që falje e gjitha tjerat, por kërkoj që përgjegjësi morale kam, po ligjore nuk kam. Jo, a i ligjore mundet ta ngreri problemi dhe avokat të ti, dhe unë jam profesionist, jam i bindur që ata do luftojnë shumë për problemin e parashkrimit, ka, s'ka, këtu le të luftojnë. Po jo fajsi pa fajsi, sepse ata të spakut përsëri nuk thellohen ashtu siç duhet, por edhe nga ngarkesa e madhe e punës, po edhe nga ajo që edhe ata të byros kombëtare të hetimit duhet ta ndihmojnë çik më shumë prokurorët e spakut. Le të marrin ata po ajo punë provë më të bukur, edhe kundër mediut, sesa Gazeta Republika. E datës që u hodh në erë dhe vdiqën gjithë ata njerëz atje në Gërdec, nuk ka. Qa ka Gazeta Republika asaj dite? Ka një shkrim të Fatmir Mediut, i cili si ishtë dakord, do më thënë dhe tha që jemi të rezikuar me Gërdecin ku e kemi aty. Po shkrim i quar një natë për para, nuk dindi që do ndodhte, edhe ndodhi. Mere Gazeta Republika, mere edhe lexojni, që thuet. Janë bibliotekën kombëtare. Janë bibliotekën kombëtare. E dyta, ne dim, sepse kemi jetuar në këtë vend, do më thënë edhe spaku duhet, do më thënë duhet i vej dhe kësaj anës tjetër. Në momentin që bësh demontimi i armëve në mes të kryeqytetit, do më thënë që prekej siguria kombëtare e këti vendi, prekej kryeqyteti vendit, prekej porti kryesor që ishtë Durrësi, prekej aeroporti që ishte kulmi i saj, në këtë kohë, ne na ka ardhur për vizit në Shqipëri, presidenti Shteteve të Bashkuara të Amerikës, George Bush, që na dha dhe lajmi që do jepet pavarësia Kosovës e tjera. Shqipëria NATO. Atere, shikoni, ato dokumentacioni Gërdecit, dy ditë për para se të vinde presidenti Bush, ditë që ishte presidenti Bush këtu, dhe ditë që iku presidenti Bush, ajo në fabrik ndaloj punimin, ikën gjithë punojësit, zdo të rinin me atje në atë fabrik. Pse e bërë një gjithil? Se dini që ishte fabrika e vdekjes për të vdekur njerëzit, se ndryshe, po mos ta dini e ti, pse ndërpreve punën kur herdi aji? Pra që të mos ndodhe një gjithë kur ishte aji këtu, edhe pasaj të beqameti, në një ditë tjetër dhe vrave gjithë ata që vrave e tjera me radhë. Pra, në këta aspekte kam fjallën, Gërdeci është var i hapur për këtë vend, jo thjesht dhe vetëm për 26 vrarët, jo thjesht dhe vetëm për 300 invalid dhe prietshëm, që ngelen atje pa kem, pa duar, pa sy, pa hund, do më thënë, që u janë deformuar 300 dhe ca vetat të tjerë, por është krimi më i rëndë shtetëror që ka ndodhur dhe që tregon që për të bërë korrupsion, për të vjedhur, domethënë, atë pasuri kombëtare të vënë me gjakun, me sakrificat edhe me shtrëngimin e rripave të shqiptarëve deri në atë që domethënë nuk kishin për të ngrënë, asnjë gjë nuk kishin për të ngrënë, i bën armë, i bën automatike, i bën barut. E kur vjen problemi, kur herë demokracia, në vend shitësh ai barut, e ti merin këta barkëtarët e Shqipërisë që i hoqin zi dhe ullirit 40-50 vjetë që i vun këto armë, i merë Shkelzen Berisha. Ka krimë të shëmtuar se kjo.